Ngjarjet e fundit kriminale në Shkodër kanë shqetësuar antarin e Këshillit Bashkiak në këtë qytet Andi Halluni. Në mbledhjen e Këshillit të zhvilluar, këshilltari Halluni tha se Shkodra është kthyer në një qytet të frikshëm dhe sipas tij, kjo situatë kriminale ka qenë e tillë vetëm në vitin 1997, kjo nisur nga krimet e rënda të një pasqyeshme që kanë përfshirë këtë qytet. Këshilltari Halluni kërkoi që në mbledhjet e ardhshme të vinë në Këshill drejtori i policisë vendore të Shkodrës për të dhënë sqarime se çfarë mund të bëhet për të ulur numrin e këtyre krimeve të rënda me vrasje, djegje mjedesh, grabitje të tjera. Jena shumë të shqetësuar për situatën e rënit publik në qytetin e Shkodrës. Po më duket se drejtoria e policisë Shkodrës flan gjumë, dy muajt e fundit kanë ndodhur ngjarje shumë të rënda, vrasje, plagosje, tritolna, djovëll dhe i bank. A kena drejt në si këshill, si kryetar me thirr drejtorin dhe i drejtues të nalt policisë me fol për situatën pasi as shofim as i deklarat për shtyp, nuk shofim i analizë që bëhet nga drejtoria policisë Shkodrës. Për mu, qyteti i Shkodrës veç 97 nga kanë këtë situatë. Në diskutimet e lira, një prej problemeve që u ngrit në Këshillin Bashkiak të Shkodrës është mungesa e një transporti urban efikas, aq më tepër që nga rritja e çmimit të karburantëve, tha antarja e Këshillit Bashkiak Jona Leçeza, duke kërkuar zgjatim të linjës urbane të paktën deri në njësinë rrethina. Ende pa ardh faktikisht kriza e karburantit, një shërbim i domosdoshëm publik, siç është ai i transportit publik, ka qenë jo efektiv dhe masat e marra nga qeverisja lokale për të garantuar një dhënie korrekte shërbimi apo dhe për stimulu përdorimin e transportit publik si alternativ lëvizjet nuk kanë kanë asnjëherë të duhunat. Terminaleve të quajtura ndryshe që ende sot mungojnë. Është diskutuar mungesa e kursive të dedikuara apo prioritizimi i qarkullimit të shërbimit transportit publik. Është diskutuar disa herë edhe se si mund ta rregullojmë, pra si mund ta formalizojmë problemin e madh që shkakton informaliteti i mjeteve që ndërhyjnë në linjën urbane. Po dasht këtu me përmend edhe mungesën e estetikës që krijojnë duke u vendosur në qendër të qytetit, për të shku pastaj në final edhe në mungesën e rendimentit që merr shërbimi i transportit publik, pa duke i ndërhyrë në linjë. Më është kërku nga disa banorë të zonës të bëhet një zgjatim i linjës urbane, për te pikës fundore të ish fermentimit, për të shku deri tek rrethrotullimi i varrezave publike të qytetit. Jam totalisht dakord me zgjatjen e linjës transportit publik. Një tjetër temë diskutuar është çështja e hapësirave publike në pedonalin Kolidromeno. Këshilltari Erion Metushi kërkoi të di se cili është projekti i bashkisë pas lirimit të hapësirave publike, sepse po dëmtohen subjektet, ndërsa mori përgjigje nga nënkryetari i bashkisë Shkodër, Tonin Dedaj. Tash ja kemi një projekt gati që ta vazhdojmë këtë punë dhe mos pengojmë asnjërin pal, duke respektuar njëkohësisht edhe pjesën e lokaleve, por edhe qytetarët të cilët kalojnë aty, gjithë secili të ketë hapësirën e vet. Jo si shka kanë, sepse ato kanë kanë me dalë prej lokali dhe me të ka përdoret, po ideja është që të kemi një projekt duke respektuar hapsia të dy palve. Ka një projekt, unë mund t'ju them dhe detajet projektit, do të vetë në të vetim shumë shpejt, bizneset që janë në rrugën Kolidromeno do të ushtojnë aktivitet, kuptohet, janë për masat që kanë kanë. Besoj që do të ketë një rreshtë tavolinash në përballë secilit nga bizneset. Është menuar që të ndërhyet në qenën e rrugës Kolidromeno, ku do të vendosen besoj saksia për masat maja dhe pem të shtrejta, pem të zelëra. Projekti është gati dhe do të jetë shumë shpejt në të fatim.